Banorët e fshatit Guri Bardh në bashkinë e Klosit janë kundër marrjes së burimeve ujore të këtij fshati nga Bashkia e Tiranës. Ata kanë kërkuar që këto burime të mbeten fshatit, i cili është përzgjedhur nga qeveria si një nga 100 fshatrat turistik të vendit tonë. Me marrjen e ujit, thon banorët, fshati kthehet në shkretë të tjerë, pasi është e vetmja mundësi që ata kanë të mbajnë me vaditje tokat e tyre bujqësore. Si fshati i lindjes së prozatorit të parë të letrave shqipe, Pjetër Budi, banorët e Gurit të Bardhë në njësinë administrative Xhibër në bashkinë Klos, kërkojnë nga autoritetet të ndalin projektin për marrjen e ujit dhe të investojnë në fshat për zhvillimin e turizmit. Desha të pronunciohet një herë për ujin e Gurit të Bardhë, kupto? Se na kanë cënuar aty e ke shkomo. Edhe janë fut në ke burimi kryesor, sikur më qenë do fut Serbin Kosovë, pa asë njësëj informacioni me në dhonë ne, se në dëvim e dëfut në Gurit e Gurit Bardh, dëvim gusjerë në Gurit Bardh, e do të lojmë me taks, a do të lojmë pa taks. Ka shku sot që janë burimi maj madhë, se kanë shkri një to 5 pk borë që kanë ra, edhe gjitojnë sa që janë nami. Sa dëvi i gushti, këtu ka për të po vese, ka për një livi ujë. Po dhe të fusin të pacujem, pa të thot, do të lojmë ujë në përvaditje, që ajo punë s'ka për të dhas njerë. Funin dhe të pësujem të gjithë. Tu ka njërës pak, ka njërës një dërë që me thonë 70 vjeqë e nëllët, por dhe 50 e nëllët. Nuk ka asë një moshë të re që të dalim a që ti nëllim punimet, apo se të vinë ato të bashkijës e të në bëjnë shumë. Na nuk imi të dakord për vetëm arsye që ta morin ujtë e Gurit Bardh. Me këtu i kimi jetu e ka një njërës këtu, me këtë fshatë, të Gurit Bardh të mrekullueshëm. Ujtë e Gurit Bardh, vadisim tokat, vadisim kopshtet. Si ka mundësi të kaloj ujtë e Gurit Bardh, që neve kemi dhënë edhe shkallës ujë, vetëm vetëm në kara qapë për të vaditur. E sa ujë gjenet aty, kjo nuk është se drejtë. Besoj se në qoftë ato në Tiranë, qoftë të bashkijë e matit, e Klosit, do të verifikoj punën, do të ashtu, se ne atëherë ne marrëm qafë. Edhe ato që kanë hikë, vinë punojnë tu edhe i vadisin tokët. Punojnë. Përraj, kjo nuk është të dretë. Ta du të menej shteti, ato kokët që rrënë në Tiranë, jetë mori lujtë të bëshëtisi ku ne bardhë, që me shekuj, me brezat të talë, ka jetu me jetu ujë. Atëre, du të bëtë një qëllë të se du të meretuj, du të bëtë e babadush me fare, që kjo ofshat historik, brezë mësë brezë. Na mori në shperti, në nëskimi që me bëmo. Na rezistencën do të bëmë. A i shakë të punu, të bë punimet. Sno ka fat kush poplin. Njoni ne kemi 93 si bëm këtë luft, na s'kemi pas lidhje as me shet, si kemi ne punë në kufive territorial. Ato higën ato, pa për këtë peku mës qenërëm, no? Ne këtë peku mës të mbrëm. Ure unë për vetët ti me fëllë, menimi im, anë që të tu në kohë mërdati më rana, njoni e merë për shpijet, qetri e merë me qëmë Tiranë. Fshat jë nga një fshat që historikisht, me Pjetër Budi, që ngrenohet kërët Shqipëria. Në du mi e humë, vlerët. Ata hodhën drinë, në atë në hodhën e që mbunë, në Adriati. Kam menimi që ujtë, mos të lvizi, në to ka falë zëti, në to të lejë. Pa mërësi që këto së të pësim të qeveritarës si janë sëtë. Në, unë e nga fëjnë protest, ka përja një jave. Tre ditë protest këtë i banë. Shkum në kërëtarje bashkis, e në tha lafet mena, e ne ardhëm dhe mode, në shkimi shbëbë ma qëtë, di që shbëbë, që s'na petë kush. Arti ka tonë që pas pot e pik në ujë, tu s'ka që me bon fare, je tepri maru, pa pik në ujëtit. Ku ko ujë ko jetë, ku ko rrugë ko jetë, tu në pik e parë jenë që erdhën me mërë votët, aty hënë në parëta, pik e parëta, në momentin që dëmenrët ta votët, na dhe fillojmë rrugën, thome asfaltimin rrugës. Por, ta që e mirës, mirës, në këtë katonë du t'i vishin dërë, që mos braktisi, se ka qenë nga mbi gjitha, është një katonë me vlera turistike, kur është shfaqë, mbi në 100 fshatër turistik, është ju ka vëhem një fshatë turistik, atëherë ma mirë, me që një të që e kanë shfaqë, ma mirë t'ja hegin këtë emën fshatë turistik. Shkante, që duhet turizmi këtu, pas pat uj, pas pat rrug, pas pat, që duhet turizmi? A turizme me pa ferrët në përvorët?
Banorët thonë se do të vijojnë rezistencën e tyre dhe ftojnë të gjithë ata që janë larguar të bashkohen kauzës për mbrojtjen e burimeve ujore të gurit të bardhë. Po protesta shkuam tek protesta, no, erdhi ky administratori, na thot ne që çdo gjë do të rregullohet, por hala ku ka thonë lë pa mal të pshas më shpaj, zdi dhe si gjënë vërtet se shpon ndodhi. Mi këtu i kemi jetu këtu, e kemi qef të dojmë, këtë do me në morë, e në pikë në funit, së vetë s'ka që i bëjnë ajrit, se ujti në du me morë ato, ari s'ka që i bëjnë hala, ne. Ndo shro, ndo zdis. Do bëm proteste, do bëm qo është e mundur, shtetis du të bjeri qaf, shtetis du të analizoj këtë pun shumë hodë, se këtu në verë qafi me njëri tjetër për të morë ujtë se s'kemi pikë ujtë. Vetë se mi njësë kulturuë e mërë mi vesh me shëshojtë. Ne për të në pytë kush nuk ka, në zdi mas projekt, në zdi mas, asin gjanë nuk di. Të thonë më se donë shumë të mirë, o mojmë në me forcë. Rezikun tonë, në kemi me Serbin, në nuk i di, më të në i pacim kriminalitet me Republikë. Burimet ujore të fshatit Guri Bardh kanë shërbyer historikisht për vaditje në tokave të 5 fshatrave, Guri Bardh, Petralp, Dzibërmuris, Shkall dhe fshati fshatë.